Çka i thot? Më ke mush plot energji. Karakteri veç më kanë i mirë. Shka? Ko është që shkish kësh më kanë i mirë? Karakterin më pas Ah, të mirë. karakteri, jo, pa karakter s'dëvi. Nëse lypëm let në sy, ose vezë në sy, voja qëllon me dy gogluqa, çka i kishe thonë asaj? Ta bje kamarieri. Përshëndetje. Përshëndetje. Pak emrat time? Venesa. Venesa. Antonia. Antonia. Venesa Antonia, pja bëj një pyetje, është edhe kjo është pak si ma bombastike. Çka i thot telefoni adapterit ose karikusit? Se di. Qa i thot? Çka i thot? Më ke mush plot energji. Ai thot që Që tash me thot? A e mush? A e mush? Hajde, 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 një mani. Një mani qika. A e mush? Normal që e Normal mush. që e O, zot. He, ju jeni të viti studiot. Po. Jetoni në Gjermani, a? Po. Edhe ti në BMW-ja kena Audi. Ja, unë punoj me një shkollë. Në shkollë? Shka ban në shkollë që punon? Unë punoj me një shkollë kjo janë fëmija mentally ill, a di? Ha? Edhe që atë tani i Me këqyri. aftësit kufizume. Me të meta. Autizma, që shto, Okej, po, që ashtu. bravo. Çfarë ndjenjë është me punu me fëmijët me autizëm? Mu më pëlqen shumë, se di E që kur bëj vish- se vo. Okej, di, bravo. E ti me BMW, a e qënë këta në punë? A e qënë ase qënë? Unë s'kam makinë. Qysh më edhe punon BMW edhe s'ki Pasha zotin. makinë. Ja, makinë jo, pa, a ki dram, dram. Sa dush. Sa dush. Shka ka dallim drama pi makinës? Shako? Po. Drama, e di ç'është drama? Jo, valloj. Drama, moj, drama, drama, brr, brr, brr. Si kontra motorja? Mame. Nëse na se di mi gjuni. Jo, jo, veç pak pak. Mo ne bona si ma tërë, mo në fakt ajo drama e madhe, me ato dyrë që më shelen, si BMW-ja që. E na ke marrë ftyrën, a?